Lufta në Ukrainë ka kaluar 470 ditë sikur Vladimir Putin urdhëroi pushtimin në shkallën e tyre të gjerma 24 shkurt të vitit kaluar. Teksa prej fillimit të qershorit, forcat ukrainase kanë nisur një kundërofensiv me synim lirimin e trojet të pushtuara. Donse shënde herët për të folur për rezultatet e saj. Presidenti Zelenski theksoi se sa e rëndësishme është që Ukraina të fitojë luftën dhe të mos pushtohet nga Rusia, duke dërguar një mesazh të qartë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rëndësinë e luftës në Ukrainë kanë padyshim të qartë në shtëpinë e bardhë, duke qenë se pikërisht SBA-ja të jetë vendi që po mbështesin më së shumti forcat ukrainase, qoftë ekonomikisht apo qoftë edhe me pajisje ushtarake.